Tjetër fitore për vllazni u 19 dhe për rreloj ajo vazhdon të mbaj vendin e parë në renditje edhe pas ndeshjes së fundit të këtij viti, duke u kurorëzuar kësaj edhe kampion ndimri. Në ndeshjen e rallës, atë ndaj Internacional, në fakt nuk ka qenë një fitore as pak e lehtë, ndonse në fund të 90 minuta të lutën në Rashid Rusi, ku që blut kanë triumfuar me rezultatin 3-1. Pavarësisht përpjekjeve të dy ekipeve, në pjesën e parë nuk ka patur gola dhe ajo është mbyllur në shifra 0-0. E dyta nis ndryshe dhe ka qenë Rushiti ai që ka zhbllokuar rezultatin duke kaluar në avantazh Internacionalin. Vllaznia u 19 u gjetë pa përgatitur nga ky gol i psuar, por ka reaguar më një herë dhe ka arritur të barazojë në minutën e 70 me anë të futbollistit Paulo Pieshka. Më pas, do të ishte Mersian Muliu që në minutën 82 do të kalonte në avantazh ekipin shkodran dhe 2 minuta më vonë do të vinte dhe goli i tretë shënuar nga sulmuesi Ardit Nikaj. Përfundimisht 3-1 për Vllaznia u 19, që me këtë fitore nxitën në kuotën 25 pikëve, duke u hequr e vetme renditjen. Një kryesim i merituar i saj, sepse ka u hequr renditjen që nga java parë dhe deri tek e 10-ta, duke u shpallur me merit edhe kampion e dimrit. Krejt ndryshet situata me Vllaznia u 17. Ajo është mundur edhe në ndeshjen e rallës nga Internacional me rezultatin 3-1 dhe ndodhet në pozita jo të mira në renditje. Duhet thënë se Vllaznia u 17 ka luajtur në takimin e rallës me 10 futbollistë që nga minuta 23 pasi arbitri i ndeshjes ka larguar me karton kuq nga fusha mbrojtësin Repaj. Një minutë para fundit pjesës së parë, pas një dalje jo të mirë të portierit shkodran, Syla ka kaluar në avantazh Internacionalin dhe pjesa parë mbyllur në avantazh për Mist. Fillimi i së dytës flet krejtësisht për Vllaznin që arrin të barazojë rezultatin. Ka qenë kapiteni Malisi që ka shënuar, por entuziazmi i vendosve ka zgjatur vetëm 4 minuta, sepse më pas është sërish Syla që ka shënuar brenda 60 sekondash 2 golet e tjerë, duke dhënë fitoren 3-1 Internacionalet në këndeshje.